Alhamdulillah. Vajzë të ndëruar, Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an, Hadha khalqullah, fa aruni madha khalqa alladhina min duni, fali t'alimuna fi dhalalin bin. Ky është krijimi Allahut. Më tregoni se çka kanë krijuar ata cilët ju e adhuroni përveç tij. Me të vërtetë, zullumqtarët janë në një humbje të qartë.